Jo zdoprënar biznesi ka privilegjin të punoj me ty. Dëgjoj shpesh që ankohen edhe thonë, shiko se mua më paguajnë keq, mua më shfrytëzojnë, punoj shumë, punoj gjatë gjithë kohës, punoj shumë edhe paguhem pak. Shiko, ti duhet të kuptosh një gjë. Pavarësisht se ti mendon që po punon për dikë tjetër, që ky është një gabim në mentalitet, ti duhet të kuptosh që ti nuk je në biznesin e atij tjetrit. Ti je në biznesin tënd. Dhe biznesi yt quhet koha që ti investon apo jep. Gjithmonë, në momentin që ti thuaj që shiko, unë jam një person i cili punoj të tjetri, edhe du të sa stabilizohemi qik me financat, edhe dua që të punoj të biznesi im, ky nuk është një mindset shumë i mirë për rritje, për sukses, për zhvillim. Pse? Sepse ti duhet kuptosh pikë së pari që të gjithë ne jemi në biznes, në biznesin ton personal. Punojmë apo jo për dikë tjetër, punojmë apo jo për biznesin ton, po iso jemi në biznesin ton. Pse ti je në biznesin tënd, kur ti punon tek biznesi një tjetëri? Është elbësore që ta kuptosh që në momentin që ti shet kohën tënde, ti ke bërë një, ke investuar në njohuri, në aftësi, ke mësuar disa gjëra, ke përfituar mbasi një zanat. Ëndra ime është që ti të kesh një high income skill, ajo do ishte privilegj shumë i madh. Dhe në momentin që ti ke bërë diçka, atëherë ti çfarë bën? Shet kohën tënde, shet aftësinë tënde intelektuale tek një pronar biznesi që unë nuk do t'i thoja që është punësim. Konceptin tim nuk ekziston punësimi. Konceptin tim them kemi një marrveshje. Kemi një marrveshje që quhet kontratë punësimi ose deal ose marrveshje të tillë që unë do të t'i jap kohën edhe ti do më paguash kohën. Unë do të t'i jap ca rezultate, ti do më japësh ca shpërblim më tepër. Unë do të t'i jap, ti do më japësh. Pra, është thjesht deal, është marrveshje. Nuk është se nuk je në biznesin tënd, ti je totalisht në biznesin tënd dhe sa më shpejt ta kuptosh, aq më mirë është për financat e tua. Pyetja që unë kam për ty, drejt për së drejti është i tillë që pse ti po punon te ky pronar biznesi, ose më saktë, pse po punon te ky biznes, asnjëherë mos punoni kështu për pronar biznesi. Unë punoj për pronar biznesi, no, it's not good. No. Unë punoj bashk me ekipin, ose bashk me pronarin, bashk me këtë, dhe më besoj që të jesh i punësuar është luks, sepse ti s'ke as taksi rate, as kreditira, as borxhe, as gjëra të këqija, as kredia. E je shumë rehat. Po gjithsesi kjo është një temë tjetër dhe nuk dua të fokusohem. Ajo qëllimi im është që ti të kuptosh që ti je në biznesin tënd dhe gjithmonë duhet ta shohësh veten tënde si biznesin tënd. Duhet të shohësh veten tënde, ore shiko, me këtë kohë që po harxhoj unë, a ka në një mundësi që unë punoj në një biznes tjetër dhe të fitoj më shumë? Një opsion. Opsioni i dytë, ky që unë sugjeroj. Te ky biznes që jam, me këto mundësi që kam, pra me këtë lloj pune që kam, a ka mundësi për rritje rroge? A ka mundësi që unë zhvillohem? E, jo, se normalisht kriza, pagat e këto. Shiko, nuk funksionon në lidhje me pagat, me krizat, me kostat, me abzirë nga këto. Kjo është një mendësi totalisht e gabuar. Në që se do një mendësi të shëndosh dhe të për sukses është, ore, shiko, këtu ku jam unë, në këtë kompani që kam, në këtë biznes që jam duke punuar, si mund të shtoj unë vlerë që të jetë e dukshme në sy të tjerëve? Si mund të shtoj unë vlerë, si mund të bëj unë këtë punën që po bëj, ta bëj më mirë, që të shtoj vlerë mbase tek klienti, mbase tek ekipi, që ti bëj punët më të shpejta. Nuk e di, duhet të futem në biznesin tënd dhe të t'jap një këshill personale se si mund të aplikosh, nëse dëshiron mund të aplikosh, kliko te linku më poshtë dhe mund të kemi një telefonat bashkë, por ajo që unë dua të them është që këtu ku ti je, në këtë lloj biznesi që ti je, në këtë lloj vendi pune ku ti je, si mund të shtosh vlerë, si mund të bësh një gjë më shumë, po jo vlerë që mos ta dinë tjerët. E, shikon se unë punova, po se... No, dhe të jetë një vlerë që të tjerët të jenë të interesuar për ty, për këtë benefit plus që ti poshton, edhe të knaqen, thotë, wow, oh, wow, sa bukur.
Mos mendo sepse ajo gjëja që ti i quan të vlerë, është vlerë dhe për tjerët. Dhe ti thua, e, shiko, se unë e bërë. Okej, po që më se? Shof në i vlerë. Shof shumë shqica. Mi qenë se pjesë më të madhe të kohës, unë e kaloj me shqica, edhe me shërbim klienti, me shqica, me CEO, me drejtor, me drejtues kompanie që nuk është se janë shitca në kuptimin e shitca, por janë njerëz që duan të zgjerojnë tregun, duan të zgjerojnë biznesin, duan të zgjerojnë influencën, duan të zgjerojnë biznesin e tyre dhe gjithmonë janë në ndikimin e zgjerimit të drejtorit apo të ndikimit apo të shitjeve. Dhe gjithmonë ne flasim për gjëra që kanë të bëjnë me vlerë klienti. Nëse ti je për shembull edhe ke një pozicion pune, ti menaxher shitje apo përfaqësues shitje apo shitje, atëherë cila është vlera që ti shton kompani? Nëse ti merr një pagë bazë fikse, okay, por mos u anko nga pronari ose nga drejtuesi. Pse? Sepse këtë deal ti ke bërë. Nëse ti do të bësh një deal tjetër, që unë të sugjeroj fort, është futur në lojën e biznesit. Futur në lojën e, shiko, unë do shtoj vlerë, do shes më shumë, e para e rrës që do mësoj sa do shes, se se din përgjësi se din sa shesin. Edhe dyta është që, mërë, shiko, duke e ditur që unë shes këto gjëra, edhe që unë kam këtë loj statusi, po sikur ti rrisi qik më shumë, ti bëj 10%, 20%, 30% më shumë, 20% më shumë. Çiko, do bëj një program e erin edhe do mësoj më mirë shitjen edhe do çoj 100% më shumë. Si ta bëjmë këtë punë? Atëherë, në këtë moment që ne po flasim për atë që quhet vlerë klienti. Dhe mbamën diçka që vlerë klienti, pra ti shton përpjekjet e tua edhe rrit të ardhurat e kompanisë. Një loja është e tillë që mos u ngatro me aktivitetet që ti bën për shitje. Në qoftë se ti bën shitje, cash in, jo shitje kështu, e kur i gjonë atë i paku i legët klientit, no, ajo nuk është shitje, shitje është kur ti ja merë legët klientit edhe i fut në arkën e kompanisë. Kjo është shitje. Dhe këto tjerët janë premtim shitje dhe unë nuk du të merë me ato sepse nuk janë për mendimin tim shitje. Neve merë me closer, edhe closer profesionist e tjerë e tjerë. Thelbi është i tilë që kur ti shton shitjet, do të thotë që klientët ty të pëlqejnë më shumë. Do të thotë që kur ty klientët të pëlqejnë më shumë, pa tjetër dhe pronari i biznesit pëlqen më shumë. Edhe thotë, një shiko, po e cke mirë, bravo, hajde punojmë qikë më shumë bashkë, hajde punojmë qikë më fort bashkë. Dhe në këtë lloj forme, ti kërkon këtë drejtë që ti të kërkosh, rritje rroge, ose ajo idealja ime është me përqindje. Është fantastike. Kërko bonus të kompanija jote, kërko bonus të pjesa e vlerës. Pikë së pari, du të kuptosh që qa është vlera, sepse për kompani të ndryshme, për bizneset të ndryshme, kuptohet ndryshe vlera, dhe pastaj, në momentin që ti e ke përcaktuar vlerën, ke rënë dakord me atë që bën deal, atëherë ti kalon në next level, të cila është që ti punon për biznesin tënd, edhe ti thu, oh, si ta rrisim këtë vlerën që të më rritën financa, si ta rrisim vlerën që të më rritën financa, si ta rrisim vlerën që më rritën financa. Pra, shikon sa e thjesht që është, në qoftë se ti kupton këtë ndryshimin në mendësi, të kjo pjesa e besimi që nuk kam biznesin tim, unë jam vetëm punonjës, atëhere, ti vërtet kjo është e tillë, nëse vërtet e tillë, sepse ti je në atë pjesën që qatë bosh, këtë situatë, këtë fatë pate. Kurse në gjëse ti futesh në këtë lojën e, si të shtoj vlerë, si të shtoj financat e mija, si të shtoj rritje nime, atëhere këtu futesh në welcome to the club, të gjithë jemi në biznesin tonë. Në qoftë se ti mendon që tek biznesi yt nuk di se çfarë bësh, nuk kërko ndihmë nga një person që merret me këtë punë. Mund të kërkosh ndihmë nga një trajner biznesi, mund të kërkosh ndihmë nga mua, nga dikush tjetër që nëse ka, por kërko ndihmë edhe thuaj, "Shiko, unë dua të shtoj vlerë te kompania ime." Edhe nuk di se ta bëj. Nuk di çfarë të bëj. Nuk di se si të shtoj një vlerë, por kujdes, një vlerë e dukshme. E dukshme për klientët, e dukshme për pronarin e biznesit, e dukshme për ekipin. Në qoftë se ti shton një vlerë që nuk është fare e dukshme, pra njerëzit nuk e kuptojnë se çfarë po ti bën dhe nuk është një gjë që
jep interes, shton entuziazëm, atëherë mendoj që nuk është vlera e duhur dhe kërkoj një këshill dhe mbase mund ta kesh pronarin ose atë shefin ose drejtuesin, aq open mind, edhe mund të thosh, e shiko, unë do të shtoj vlerë tek puna që bëj, si mund ta shtoj këtë gjë. Edhe nëse ai nuk të jep një përgjigje të mirë, atëherë kërkoj një tjetër këshilltar që mund të të ndihmojë. E rëndësishme është që jo çdo pronar biznesi ka privilegjin që të jetë të punoj me ty. Jo çdo lloj biznesi ka privilegjin të punoj me ty. Çfarë është kjo? Është një mindset, është një besim, është një mendim. Në qoftë se ti fut këtë gjë në trunë kokë, atëherë këtë gjë kjo do reflektoj shumë mirë në prezencën tënde, në fuqinë tënde dhe në atë sjelljen tënde ose në atë atitudin tënd. Pse? Sepse, shiko, punë ka sa duash. Jo se s'ka punë, se ti ke thjesht punë, s'ka punë. Okej. Okay. Mund të lëm një seancë dhe mund të qartësoj për këtë. Por e zëm se nuk ka punë. Ka vetëm atë punën që ke ti dhe okej. Okay. Tani, në qoftë se ti shton një aftësi të re, mëson për shembull shitje, mëson closing, mëson sepse closing është një gjë që është mentalitet, nuk është diçka që është teknik. Hey, shiko, pa pa të të merre tash, bëje këtë edhe. Të të. No. Është një mentalitet, është një stil jetese, një mënyrë menduari, një mënyrë të vepruari, një mënyrë artikulimi të foluri, qëndrimi, mënyra si i bën dillet, si flet. Në çështë të mëson një aftësi të. A mendon ti që do kesh opsione zgjedhje? A mendon ti që do kesh mundësi që mund të kesh punë më të mëdha apo më të mirë? Patjetër që po. Unë gjithmonë them fokusi është tek high income skill. Aty ku je, në atë pozicion punë që je zhytu më thellë, bëhu më profesionist. Por në qoftë se është diçka të cilën ti nuk mund ta bësh dot, atëherë kërkon ndihmë sepse vetë nuk bën gjëra. Qëllimi im është që në momentin që ti fikson këtë mentalitet, që jo çdo pronar biznesi ose jo çdo lloj biznesi mund të veproj me ty, atëherë ti rrit një ndërgjegje të ndë, rrit një vlerësim të ndë, një rrit një reputacion të ndë, e thore shiko se, është që unë jam dikush edhe, së mund të punoj të me këto, por, jo të bëhesh arrogant, hej, ta, bë, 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 no, jo të bëhesh arrogant, por të bëhesh një person i kuptushëm, bëhu aq i mirë, aq i kërkuar në punën të ndë, bëhu aq i daluar, aq, sa ti të rriten vlerat, se kam dëgju shpesh këtë shprehje. He, mos i fol llafet mira se i rriten veshët. Është bullshit, është gabim, mos e përdor. Ty duhet të rriten vlerat, duhet të rriten veshët, duhet të rriten vlerat që ti ta meritosh që jo çdo kush mund të ketë privilegjin të punojë me ty. Pse? Sepse nëse se ti bësh aq i mirë në skill, jo në njohuri, në skill, në vlerë që ti shton klientit. Nëse ti bësh aq i mirë, ti mund të zgjedhësh pafund biznese të tjera që më punosh. Dhe mundet një teknikë që funksionon shpesh në biznes, është që rrit aq shumë klientët e tua sa i bën pronarit ose ekipit, i bën një ofertë. Dhe thjesht shiko, unë po shtoj këtë vlerë, unë po bëj këtë gjë. Po nëse kap këtë gjë, a kam një bonus, a kam një rritje, a kam një mënyrë tjetër pune? Sepse jo çdo lloj biznesi e përkrah këtë gjë. Jo çdo lloj biznesi ose jo çdo lloj punonjësish duan rritje. Gjithë duan me shtë kohën, me marru punë edhe me ikë në shtëpi edhe është biznesi vetë, nuk është se po shajnë njëri, por është nga jo që shofë nga realiteti i kompanive që unë drejtoj. Menagjojtë më të bëj coaching edhe mere me pronarën e biznesi vetë, në struktur organizative e tjerë. Dhe jo të gjithë e duan dhe nuk ka zhjet keqe këtu. Në qoftë se ti nuk do rritje, nuk ka asje, asi keq, as njëri i këshu turp, etjerë, no, zhjetje. Në është zgjedhje që unë nuk dua të kem rritje, është zgjedhje që unë nuk dua të kem sukses, është zgjedhje të rikshu ku jam, zona komfortit, është okay. Është fare okay, mos u ndje fare në ciklet, është okay. Tani unë po merrem me këtë pjesën tjetër. Me këtë nuk merrem edhe nuk kam çaj bëjë shumë okay. Unë po merrem me këtë pjesën tjetër, me këtë pjesën tjetër që e shohin veten e tyre si një aset, si një biznes i cili thotë, "Ore, unë do jap sa orë do jap në javë apo në muaj, edhe sa lek do marr në këmbim." Pastaj, si mund të shtoj unë vlerën në kompani, që të ullë pak orë dhe punës, edhe të fitoj më shumë. Në që se ti ke këto probleme, këto hale, këto pytje, atëherë kliko më poshtë dhe është një link të cilin unë të sugjeroj që mund të provorë se në base mund të të bëj punë.
Bëhet fjalë për një program që unë kam krijuar për persona të cilët mendojnë që janë në personal brand. Çfarë do të thënë personal brand? Shiko, marrin situatën që ti je një designer shumë i mirë. Okay? Edhe ke atë emrin tënd, emrin mbi emrin. Tani, ky në qoftë se ti do të jesh një person si gjithë tjerët, pra designer, ka designer sa dush, ti designer edhe unë designer, okay. Këtu je shumë rregull, ke një atë çmimin që e vendos tregu. Sa është çmimi i dizajnerëve, nuk e di se sa është, në muaj 700 lekë, 800 lekë, 800 euro, 1000 euro. Edhe thot tregu është kaq. Ekonomistat e kanë kaq. Këto tjerët e kanë kaq. Dhe ti tani sa thu, ti je këtu me tregun. Tregu vendos për ty se sa e ke rrogën, sa lekë do shpenzosh, sa do harsh, sa do pish, sa do çev do bësh. Pse? Sepse ti je njësoj, pra, je trek, je designer, je një person i cili bën këtë punë. Okej? Ti je sekreti më i madh në botë. As kush nuk e di emrin tat, mbi emrin tat, ti vetëm që ti je designer, para punë. Okej? Këtu nuk ka shpëtim, këtu je në rregull. Këtu nuk ka next level, nuk ka jump. Nuk ka rritje. Pse? Sepse ti je njësoj si tjerët. Dhe në qoftë se ti je njësoj si tjerët, çmimin tënd e vendos tregu, e vendosin tjerët. Edhe thot, kur ti aplikon si designer për shkakun, edhe thotë, "Ej, unë do 2000 euro rrogë." Çfarë thotë? Më thotë, "Po ja ku janë këto 1000 euro, atë ja ku janë këto 500 euro, atë ja ku janë këto 300 euro." Pse? Sepse e dikton tregu. Punën tënde e dikton tjerët. Edhe në këtë lloj forme, ti nuk vendos dot për veten. Pse? Sepse e dikton tjerët. Ama, në që se ti kalon në fazën që quhet personal brand, edhe ti thu, jo, kujtës për. Unë nuk jam thjesht një designer, por unë jam emrën mbi emër. Atëherë, këtu kalon pjesa në një next level. Unë duhet t'jap shembullin tim. Business coach ka pa fund në gjithë botën. Unë jam një business coach, eri business coach, i cili bën të mundur që të ndihmoj pronarët e bizneseve 100.000 euro plus, 1 milion euro plus, të cilët hasin vështirësinë në zgjerimin e kompanisë, në strukturimin e kompanisë, në atë që quhet business scale, edhe duan ta çojnë në një nivel tjetër xhiron ose fitimin dhe për këtë më punojnë mua. Unë shërbej gjithë botës, pronarëve të biznesit në gjithë botën që kanë që flasin shqip, edhe që kanë këtë hall. Nëse nuk kanë këtë hall, atëherë Tani, si business coach, pra kjo është industria që unë shërbej. Designer, business coach, training coach, është ai football coach, është basketball coach, është is the same. Është njëta gjë, është pozicion pune, specializim. Atëherë, unë nëse them business coach, pa fund, po të futesh në Google, ka pa fund business coacha. Pa pam. Por unë jam në personal brand, edhe them si eri business coach nga Albania, nga Tirana, nuk ka. Edhe mënyra se si unë e tregoj se si kush jam edhe si jam, janë disa gjëra që mund t'ju tregoj në një program tjetër. Dhe në këtë lloj forme, unë duke qenë se jam në botën e personal brandit, unë e vendos çmimin vet, e vendos atë klientin vet, jo çdo kush që ka lekë dhe të paguaj mund të më punsoj mua si business coach, pse? Jo për arrogancë, jo për ta ngrilik, po kur ti nuk je coachable, kur ti nuk punon, nuk bën çfarë të bëj unë, nuk mund t'jap dot ty ilaçin magjik edhe të na pije këtë pilulën edhe ti do bësh i pasur. Qose ne edhe të dy nuk punojmë bashk, unë nuk të ndihmoj dot. Në këtë lloj forme unë çfarë bëj? Vëj disa lloj filtra mati edhe them jo çdo kush mund të jetë personi i cili mund të punojë me mua që është i kualifikuar për ta bërë këtë gjë sepse nuk punojmë dot. Unë nuk prodhoj dot rezultatet të këty. Po s'prodhova dot rezultatet të këty, atëherë si të krenohem unë për ty? Si të krenohem unë kush jam edhe çfarë bëj edhe çfarë jam i aftë të bëj? Dhe personal brandi është bota që neve jemi sot. Në qoftë se ti do të kesh biznesin tënd, ti duhet kalosh në mentalitetin e personal brand. Mentalitetin që shiko. Kush jam unë, emër mbi emër, mund të jetësh një emër tënd ose një emër karriere, is the same, qatë duash, por e rëndësishme është personal brandi jo, në mënyrë që ti tregosh që ti nuk je njësoj me tjerët, nuk e përsaktën tregun qëmimin të ndrogën të ndër, no, nuk je njësoj me tjerët, por
Ti e vendos vetë çmimin tënd. Ti e vendos vetë çmimin tënd në bazë të kontributit, në bazë të vlerës që ti shton në treg. Për ta mbyllur, unë dua të të ftoj në një program, e kam quajtur Max Biz, është një program i cili është i dedikuar për pronar biznesi, të cilët duan të rrisin nivelin e tyre të fitimit. Max Biz është një program 5 javor, është vetëm 5 javë, edhe ky ka një fokus të veçantë, personal brand, personat që duan të rriten, që janë, nuk janë pronar biznesi me 100.000 euro, me 1 milion euro, me, no, no. Janë personal brand, që janë për shumë fitness, designer, shitës, shumë mirë, edhe tjere tjere që janë personat të cilët mendojnë, kujdes, që janë të sukseshëm, që janë të sukseshëm, dhe duan të bëjnë më të sukseshëm. Pra, janë personat të cilët duan të blejnë shpejtësi, edhe duan të bëjnë sukseshëm më të shpejt. Supozojmë, ti ke rrogën që ke, dhe ti do të ashtosh rrogën me 30%, me 40%, me 50%, atëhere, vjen të kjo programi. Kjo programi që të Max Biz është për 5 javë është 150 euro, dhe ti këtë mund të blesh me njerë nga komoditeti shpistën dhe kliko post. Për më tepër ti do të qartësojmë në momentin e kur ti të blesh për, kur ti të klikosh linkun post, dalin edhe ato se qarë përfshin programi dhe qarë bërë. Por ajo, ajo që duat të temë është që kjo program kështon 150 euro, por është javën e parë ti e shikon, nuk të bën punë, lekët të kthejnë mbrapsht 100%. Është totalisht i garantuar. Në qo se ti mendojnë që kjo program nuk është ajo kurikula që ty të bën punë, unë përdor një gjuhë që nuk të pëlqen, ose kur të gjohë, ti e ke atë të garantuar. Unë e kthimin mbrapsht, pa të diskutim që po. Unë këtë e kam me mburrje dhe me bindje që ti ke për të knajshur edhe ke për të pëlqyer, sepse ato që unë tregoj aty janë fakte të provuara. Nuk është diçka që unë kam lëtë nga librat e i shiko sa bukur, se ka thënë Tolstoj, se ka thënë këj filanin. No. Unë mund të të vetëm kajgjë që ti provoj njerë, për një avë, fokusohu, merë ato informacionet e nevojshme, pra paguaje, bleje kursin, që ose ti nuk e pagua, nuk e kushton të rëndësishme dhe nuk e për t'i vënë feshin, 150 euro, shikon një javë, nuk pëlqen një mesazh, vetëm një mesazh, nuk të më fare asnjë gjë tjetër. Më ktheni lekët mbrapsht dhe neve të ktheni lekët mbrapsht dhe nuk ka pse, nuk do të themi pse ti që është tek absolutisht asnjë gjë, është zgjidhje jote. Thelbi është që Max Biz është një mundësi për ty që ti të zhvillosh pak mindsetin në një lloj forme, në një kurrikul, në një strukturë kurrikul, se si mendon biznesi, si mendojnë pronarët e biznesit, si mendon tregu, si mendojnë klientët, dhe tre faktorët kyç që ti janë, që Max Biz i bën, është që ti kupton potencialin që ke në aty ku je, në atë pozicion punë që si mos përthesh, e kupton nga kjo lloj gjëje. E dyta është që ti duhet të kuptosh faktorët kyç. Aty sot të biznesit tënd, por edhe të punës tënde, të biznesit tënd aty ku ti je. Do kemi një telefonat me business advisorin ton, që do të bëjë një onboarding dhe do të tregoj më tepër. Dhe treta është pastaj marketing bindës, si të bësh një marketing bindës joshës që njerëzit të blejnë tek ty, njerëzit të kuptojnë ty. Këto të treja, për vetëm 5 javë, ti ke akses në akademin time personale, Eri Business Academy, dhe aty do të kuptosh më tepër në lidhje me pjesën e punës se si funksionon kurikula, si funksionon ushtrime, si funksionon mindseti që ti të shpërthesh edhe të ecësh përpara. Nëse je vërtet interesuar për më tepër info, po kujdes, qofse je te këto grupi të suksesshëmve, edhe du në bën më të suksesshëm, welcome to the club, hajde tek mua edhe je i mirë pritur. Pagesën dhe të gjitha këto i ketë në linkun më poshtë dhe aty mund të marrësh çdo lloj informacioni, çdo lloj gjë që të duhet. Vendimin duhet ta marrësh shpejt sepse kjo është me limited time, sepse unë tani këtë Max Bizin po e përpunoj edhe po e bëj në një version tjetër dhe duhet të përfitosh nga kjo kohë dhe nga kjo ofertë e shpejtë që unë kam për një javë, vetëm për një javë, sepse sa do presësh më? Do presësh edhe një qik, do presësh e gjë, apo do presësh vit një ri, apo do presësh datën 1 janar. Dhe kemi parasysh atë ishullin një ditë, e kam thënë shpesh në trajnimet e mia që është ajo pjesa e bukajetit. Ai, një ditë do filloj palestrën, një ditë do bëjmë kjo, një ditë do filloj dietën, një ditë do filloj do mësoj qik për biznesin 3 starve, një ditë do fokusohem tek këto tjerë. Një ishulli një ditë. Dhe një ishulli një ditë janë këto banorët e ishullit një ditë, është një metaforë shumë e bukur që unë përdor, të cilët janë persona që
Janë shumë të lumtur, janë shumë happy, kanë shumë vizione, janë shumë vizionar, janë shumë të kënaqin me ëndra, veprimi zero. Në qofë se ti e banor i ishullit një ditë, yes, mos klikota, një, bëje më vonë, bëje një ditë, kur ti t'i është i qetë, ama në qofë se e të kjo grupi i këtyre dhe sukseshme, bëje tani edhe bleje tani, me zi pres të t'kem në grupin tim. Të përshëndesë.